Kjo të jetë mirë ty. Kjo të jetë mirë, ta mbyll gojën. Ta mbyll gojën kjo, hajde, ec. Janë të para. Shife ça më thotë, shife ça më thotë, hap shalet, shife i ka shalet ajo, e turpshme. Ta mbyll gojën. Okej. Ça po bën këtu ajo? Ta janë vajzat më falsës që unë mund ketë njoft në këtë edicion. Ti je i turpshëm, ti je i turpshëm që përdor mu, ti shif me kërri, ti rri me llumin e shoqërisë. Përdor mu, ti rri me llumin e shoqërisë. Mos u ul këtu ti. Merr me moralin tim. Çau Elveza. Ti rri me llumin e shoqërisë Juela, edhe mbron llumin e shoqërisë. Nuk më intereson fare. Ruaj fytyrën dhe imazhin tënd. Edhe kujdes me kërri. Jo, jo, ti po unë nuk zhytem. Ti po rri me llumin. Unë i marr me përballë, nuk zhytem. Ti po rri me llumin. Ti je duke nejt me llumin. Mos përdor mu, s'ke shanse. Me përdor moralin tim, shalët e mia kjo, edhe po shkollat e mia. Po ç'punë kam unë ajo me ty? Po ç'punë kam unë? Unë flas për ty. Ti fol, fol me Rogertin për gjërat e Rogertit. Jo për çfarë Rogerti thot mu. Po, po. Merru me Brikenën si të sjell. Në rregull. Shko merru me Brikenën, të jem unë si ti. Merru më shumë me Brikenën, në rregull. Në rregull, shko merru me Brikenën. Pëlqen që të krijojë keqkuptime. Me Rogertin janë punët e po, mia, nuk jam llogari ty. Se ke nevojë për Rogertin. Me moralin ti s'ke shanse. Ti, se sa burra Ti e ke treguar që je një lojtare e dobët. O idiot. Je një lojtare e dobët. Po ky është mesazhi që ju doni me lançu. Ky është mesazhi. Ça mesazhi? Vin të që doni me lançu. Që ti rri me Rogertin dhe të ndihmon ai në lojë. Pas kam përgjegjësi unë asaj flet. Që je gatshme ti të zgërdhihesh me batutat e Rogertit, vetëm për të qëndruar këtu brenda, që ti mbështet llumin e shoqërisë. Ku e ke argumentin ti këtu? Ku e ke argumentin ti këtu? Ku e ke argumentin ti këtu? Se je gaj se di që ofendon njerëzit për moshën, ofendon njerëzit për ofendon Tanin se është 53 vjeç, e kupton ti ku e ke argumentin? Jo, 53 vjeç Tani do të tregoj këtu kulturë. Ku e ke peshën e argumentit? Nuk do të tregoj një karakter të fëlliqur. Tanin për sepse është 53 vjeç. Edhe të sulmosh Tanin se është pervers, pa di çfarë do të thotë pervers. Po Tani ka bërë një gjest manjak të turpshëm. Një gjest shumë të turpshëm ka bërë Tani. Kjo që s'ka prova për ka përgjigje për gjitha. Ti ja ke ma, ti ja ke ma. Mos ngatro me veten mu, o Juela. Të pëlqente kur Juela Mos ngatro mu me veten. Të pëlqente. Çfarë pëlqente? Të pëlqente. Çfarë pëlqente? Se Juela bëhet agresive. Shko merru me këto. Si jana tjetër si kanë thënë dje je fake që të bëhet agresiv. I japin mish me gjak. Merruni bashkë, hajde, shko kap në kocë tjetër kur një te unë, shko kap në kocë tjetër kur një te unë. Kap, jo, s'i kap gocat. Tu marrë me moralin tim ti. Tu marrë me sedrën time, me ndërgjegjen time, o djali dashur, s'ke shanse mu marrë me ndërgjegjen time ti. Ti me ndërgjegjen time, i vje këtu, këtu i vje. Me pas ndërgjegjen ti, nuk merresh me moshën e Tanit. Ke ndërgjegje ti? Nuk merresh me Rogertin, tu e sulmu se ti shikon Juelën. Në rregull, Juela përgjigjet vetë, s'ke shanse ti, Ti Kur rri me llumin, bëhesh pis vet. Kur rri me llumin, bëhesh pis vet. E di ku janë ndryshimi? Brikena mbrohet vetëm, kurse ti ke nevojë për Rogertin. Ti ke nevojë për Rogertin. Se pa Rogertin, pa Rogertin ke marrë fundin. E keni lojë. Edhe ke ke 3 ditë që fle, që fle në tokë për t'u viktimizuar.